shtetet e tjera në parlament, është në këto momente po flet zoti Bardhën. Përjashtimi i deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë, 24 deputetëve me masën përkatëse nuk parashikohet në rrethanat që një rregulloria e Kuvendit. Pra praktikisht një lloj siç deputetët e burgosur të opozitës janë burgosur pa ligj, edhe deputetët e dënuar janë dënuar pa ligj. Sepse ky është një regjim që nuk një ligj dhe kushtetut. Dhe këtë po e tregon edhe ndaj agresivitetit ndaj dhe luftës që po bën me deputetët e opozitës, me qytetarët e ndershëm të këtij vendi që kanë vendosur të qëndrojnë përballë regjimit të Edi Ramës. Zoti Bardhi, a ka efekt aksioni juaj për sa kohë që u bënë këto aksione dhe majoranca bën e ka shqetësuar sa të lartë brenda sepse nëse aksioni i opozitës do ishte të pamundsonte jetën normale në parlament, do ata janë duke vijuar seansat plenare. Nëse ju duket jetë normale parlamentare që kryetaria e parlamentit hyjësimi brënda në kuvën, mua nuk më duket jetë normale parlamentare. Në qovë që ligjet e kemi thënë gjithmonë, ligjet mjafton të mbidhen të vila e bolshme, e pa justifikuar e Edi Ramës në Surren dhe mund t'i miratojnë. Pra nuk është ky as problemi tyre, as problemi jon, as problemi i qytetarëve. Tu problemi është që ka rënë parlamenti. Ne sot kemi një regjim ku deputetët e opozitës nuk lejohen të ushtrojnë funksionin e tyre brenda sallës së kuvendit me forca sigurie. Nuk bën asgjë më shumë dhe asgjë më pak Putini. Se sa kjo që bën Edi Rama. Sjell deputetët e tij si dele në kuvend që të përplasen me deputetët e opozitës, ndërkohë që vetë fshihet në Surren. Pra është tipiku i politikanit që fshihet pas grave, fshihet pas deputetëve, fshihet pas njerëzve që i keq përdor, ndërsa vetë qëndron Surren dhe shijon luksin e krijuar me parat e vjedhura qytetarëve të varfër shqiptarë. Zoti Bardhi, do të vazhdojmë me pyetjet e shkrimit dhe bojkotit në komisione? Ne do të vazhdojmë si është ajo shpreha si të na teket. Pra rast pas rasti do të veprojmë në raport me këtë godinë, me godinën e kryeministrisë dhe me çdo godinë tjetër ku është strehuar brënda saj krimi organizuar dhe qëllohet ndaj atyre që sulmojnë dhe luftojnë krimin organizuar. Ka pas asnjëherë marrëveshje me Ramës.